Aty miku truni, mora robat, ja u dha për t'u la, më theu dhe i gura bie që kisha bon, shkro një na, e ke prasysh ma theu t'u më fryk shuf. Mra pjata nga dora dhe aty, unë nervozova, e ke prasysh, e ne fillun këto eskalimet. Qka ishte kjo gura bia me shkro një na? Jetu, keni pas nëjë detyr me i bo gura biat me alfabet? Ja, më thjeshe bona unë një me shkro një na. Po pse me shkro një na, s'po kuptaj? Albion. Albios. Ja, ja, ti më ljot që... Albios. Jo, të rëllë gjo bema, no jo. Albionën, në përri Albionën. Për Albios, apo se nuk e mora për gjithëm? Albionën, Albionën. A ki bo ti gura bina? Ky. Unë, unë e kom bo. A ky, okej, keni në pyta. Boni fatë mirë një për grune vetë, unë desha me bo një për Albionën, me thonë drejtën, edhe falë tit mu thymë, i ku truni. Ku mbet ajo gura bi? Po e hongra ashtu të thyme si qishte, që me bot? A hongra ti, a dikush tjetër ta ka hongra? Unë, unë e hongra. E, të pas do mirë. Faleminderit. Okej. A hongra për majës a për kombe? Gjitha, gjitha. Okej. Thash për cilës pjesë e kinis. Që ta dim që në herë kur t'na vinë, kur t'na vinë në ndorë kështu. Jo, pytja ke shumë serioze, sepse... Nuk këm pa gura bia me germa, ta di qysh me i hongre. Këto, ato supat me germa, ato dimi hongre, i ha, ka 7, ka 8 germa për hiri. Edhe gjithë qatë sup me germa, gjithë më doke që për ha fjallë të mija. Mirë keni, shumë bukër. Edhe ku me të letra mandej, Fatmir? Ta shetë. Letra o dërzu në produksion. Po ba pak tragjika jo po në letrës edhe... Shka ka pas në atë letrë? Se dje jo mund të keqen edhe bërsh. Letra që kam dërzu në një poezi që unë kam ba për Prime. E kam letzu këtu në Prime. Okej. Okay. Edhe duke qënë se u ba pak si tragjika jo... Edhe ju thosh edhe që unë mos jep një rëndësi se... Edhe banurve tjerë. Mos jep një rëndësi se mund tjeti letrë bosh një bedallik i Albiosi për me bo intrigë pa lidhje. Mos o merni me ta, po duke qënë se u bo pak si te për tragjike. Edhe qapja u betu shë ta është jeta personale dikujt. Shkova të rafti, mura një letrë me poezit e mija. Edhe i thashtë kenet, hajte kenë se e gjeta letrën. Keni e kuptoj loj që shë të bo. Edhe i net loj steme, dhe më thane shumë bosh dheri në fund. Edhe bom që kura kemi në gjetë letrën. Albiosi që ishte duke pi dohan, ron loj edhe ushua dhe shkoj të gzarfi ku kishte fshe dhe nëzori. Tani i nena thirën dhëmë kushën, atë letër shkova të rëzova dhëmë kushën, se ishte letër një poezia, një shkrim, nuk e di që ishte se mas se maj men. Se ishte ardi shka që e kam bo këtu, dieta jo, unë i kam letra gjitha i kam rrujt ato që e kam bo në Prime, gjitha. Edhe se që ako letra Albiosit nuk e di, po qëllimi ishte me bo Albiosin me ronë loj për me nëzirë letrën në vërtet. A ka mund si ma spigu letrën në originalet të Albiosis, po më interesën ato poezit e tuja të dopta. A ta ka të rëzua Albiosi me sa di unë, a ke të rëzua Albiosi? Apo a ke akoma? A është dërzu aja letra, apo nuk është dërzu? Albiosi ka hynë dhomë kushe për me dërzu, masi i kena bon lojnë na. Kamra të kanë kapë Albiosi në dërzu e letrën. Nërgji janë dërzu dy vjersha. Atër Albiosi e ka letrën akoma. Është një letrë poste. Dhe më thonë, alo, si këni gjetë letrën. Albiosi se ka dërzu, alo, ka hynë e dërzu. Ta është për naboni edhe ma kurioz. Atëherë Albiosi ka rajtë, ka lujtë edhe me ju, me sa po kuptoja. Se ka hynë e dërzu, a shtirë për me dërzu atë letër. Me lujt me neve i ha dy golla fill. Shumë me ndoj, shumë, falë, gjëse jam nga bim, po... Kleja, po do me folë, po Kleja? Atere, banor, mi mbrëma dhe njerë. E dyta, të gjithë juve keni rënë në intrigën e Albionsit. Të gjithë jeni përfshirë në intrigën e Albionsit, që ju bëft mirë intriga, hajni edhe ato pastat që i keni bërë me gërmat, kështu që Albions bravo se i ke aktivizuar të gjithë në lojën tënde, në intrigën tënde. Duke përfshirë Kenin, duke përfshirë Fatmirin, të gjithë kanë rënë në gratskën tënde. Një minut, një minut. O Klea, qa intrigë e të thonë, ajo letër është e vërtet ke qapjen këtë dëshmitarë të të poste? Ja u siguroj unë në bastë të asaj që mendoj unë... Po më siguron do të gjoti, o Klea, në bastë asaj që mendoj unë, në bastë asaj që mendoj unë, keni rënë të gjithë intrigën e Albionsit, faleminderit. Faleminderit, Klea, keni, do zbuloj, masi po thuni që ajo letër për një ma ekziston, po alo se kemi pa kërkush. Po, e ka po qapja. E ka pa në visë qapja, o. Okej, ta shojmë qapja. U rësua e ti, për se nga bëjnë qapa qule. Ta shojmë. Një minut, janë gjërat jetës personale të Hajredinit që edhe unë i di nga jashtë,
Po nuk du me nda me ju, po si ndau Albion. Jo, okej. Okay. Betu për këtë gjë. Ta shi që temu, në qofë se këta betohen për lojë. Në nga sëmë të një trikët betohen, në nga që të dy.